Të dukesh bukur është një nga dobësitë e shqiptarëve. Ndonse të ardhurat janë sa 30% e mesatare së bashkimit evropian, përveshje e këpuc në shpenzojnë pëthuajse sa vendet më të zhvilluara evropiane. Po, shqiptarë, do me thënë, janë të gatshëm të shpenzojnë përveshje. Varet nga nivelin, qoftë se niveli është mesatar, ato blejnë veshje të nivelit të tyre të çmimit të arsyeshëm. Pastaj, ka edhe nga ata që shpenzojnë pa menduar. Shpenzojnë. Jo shumë, po. Shpenzojnë paka shumë. Në raport për shumë në buxhetin që keni, kujt ja dedikoni më shumë të pjesën e buxhetit? Pjesën e buxhetit më shumë çantave. Çantat e fokusuar të çantat. Këtë e konfirmojnë edhe të dhënat krahasuese të Instat dhe Eurostat, lidhur me peshën e shpenzimeve sipas qëllimit të konsumit. Shqiptarëve u del që të shpenzojnë 4.9% të totalit për të veshur, edhe për 19 shtetet e zonës euro, kjo peshë është pothuajse e njëjtë në 5%. Edhe pse jemi konsideruar si ndër popujt më të varfër në Evropë, tregtarët thonë se shpenzimet për rrobat i kalojnë saqet kur bëhet fjalë për festa familjare. Sidomos për dasma njëherë, shqiptarët shpenzojnë. Megjithatë, të parët në listën e shteteve që harxojnë për veshje është Italia. Të dytët janë portugezët, ndjekur nga Austria. Peshë më të ulët se Shqipëria kanë 14 shtete, ku më pak rëndësi duke si kushtojnë çekët, grekët, hungarezët dhe rumunët. Por dashuria për rrobat shoqërohet edhe me atë ndaj ushqimit tek shqiptarët. Sipas Institutit të Statistikave, gati gjysma e shpenzimeve, 48.7%, shkon për ushqime dhe pije jo alkolike, ndryshe nga konsumatorët në Bashkimin Evropian, që ushqehen me 12.3% të buxhetit të tyre.